Qeveria tashmë ka futur në lupën e vëzhgimit të gjitha bastet që operojnë online. Ministri Arben Ahmetaj, pasi bëri bilancin e 3 viteve në krye të Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave, pranoi se ka ende baste që operojnë online për të cilat do të merren masa. Ka një përqindje shumë minimale që vazhdon fshehurazi me online, që janë futur tani në zonën sot që po flasim, tani që po flasim. Unë kam pasur dje një takim të detajuar me ministrin e Brendshëm, me zonin Lesha. Janë futur tani në vëzhgim të plot dhe keni të bindur që në 10 ditë e ardhshme do vazhdoj goditja deri në ato kafenet e vogla ku përdoren iPad-e për të bërë lojë online. Betejë vazhdon, nuk ka fund kur. Përsa i përket negociatave me koncesionarin e Rinasit, Ahmetaj theksoi se buxheti i shtetit pritet të përfitojë nga kjo kontratë. Besoj që negociatat, debatet me aeroportin e Rinasit vazhdojnë, janë në përfundim. Besoj unë që aty do të kemi një disbalancë ekonomike në favor të buxhetit të shtetit rreth 20 milion dollar. Nga 1 janari në vend ka nisur që të aplikohet taksa e banesave në bazë të metodologjisë së re, por ministri Arben Ahmetaj tha se aktualisht në vend janë regjistruar vetëm gjysma e pasurive. Në krye të rreth një viti, gjithë pronat e Republikës së Shqipërisë të jenë brenda platformës. Pra kush do të punojë? Dhe kush ose cila njësi vendore do që të tërheqë sa më shumë të ardhura në favor të qytetarëve. Arben Ahmetaj vlerësoi si një prej arritjeve të tij më të mëdha si ministër uljen e borxhit publik, por edhe rritjen ekonomike.